ka qëndrimi im personal. Joral, her ambasadori britanik Rory O'Connell zgjedh që t'ju përgjigjet pyetjeve të qytetarëve të Kosovës. Një metodë të tillë ka praktikuar edhe gjatë kësaj të enjte. E shqetësime që paraqesin qytetarët në faqin e tij në Facebook nuk janë të pakta. Një nga miqtë e tij në këtë rrjet social e pyeti ambasadorin britanik se a do të ndërhyjnë ndërkombëtarët për të përmirësuar sistemin e drejtësisë. E përgjigjja ishte më njëherëshme. Jo, mos keni shpresë hiç, asnjë pikë shpresë për ndërhyrje ndërkombëtare. Kosova është shteti i pavarur. Nuk ka rast në botë që janë rregulluar problemet e një vendi, të krimit të organizuar dhe korrupsionit duke i pritur të huajt me ardh. Askush nuk ka me ta ndrish shtëpinë, duhet me bo vet. Bone vet. O'Connell ka folur shumë për korrupsionin në Kosovë. Në një përgjigje ai shfaqi shqetësimin edhe për emërimet në pozita drejtuese në polici. Madje ambasadori përmendi emrin e ish drejtorit të krimeve ekonomike Emin Beqiri, që shihej në një video ku po pagueshin para për të mbyllur një rast. Tani Emin Beqiri është shefi i policisë në Ferizaj. O'Connell ka thënë se është e vështirë të kërkohet ndihmë nga investitorët britanik në Ferizaj kur menaxhohet nga një person i cili është i përfshirë në skandale. Unë kam investitor britanik të cilët duan të investojnë në Ferizaj, por si mund të ulëm unë në takim me ta dhe t'ju them, mos u brengosni sepse policia në Ferizaj do t'ju ruaj, kur ne edhim se njerëzit si këta udhëhesin policinë dhe kur edhim që këto lidhje me kriminalitetin, vazhdojnë edhe kur sistemet gjyqësore bëjnë gabime dhe nuk ka përgjegjësi për ata gjykatës që janë duke i bërë këto dhe është një fjalë për këtë kapje e shtetit. Ndërsa i dinë shumë përmendur nga kryetari i kuvendit Kadri Veseli për krimin e një tribunali ndërkombëtar, ambasadori e quajti të panevojshme. Unë pajtohem me këtë, por nuk pajtohem me idenë që aty ka pas vetëm viktima shqiptare dhe kur nuk do të pajtohem. Kur po flet për një tribunal ndërkombëtar për krime lufte dhe gjenocid serb, jam pak i brengosur për terminologjinë. Kosova ka sistem gjyqësor, i cili mund të gjykojë krimet që janë kryer në territorin e Kosovës, pse nuk po e përdorni atë? Por kjo nuk ishte pyetja e vetme në lidhje me kryekuvendarin. Një qytetar e pyeti ambasadorin britanik edhe për temën e fajdeve, në të cilin u përmend edhe emri Veselit. Kjo do të ishte pyetje e mirë për policinë dhe për prokurorinë, jo për ne. E kam thënë sa herë se durimi i komunitetit ndërkombëtar është i kufizuar ndaj shteteve ku sistemi ligjor në vend se të luftojë krimin dhe korrupsionin, ato duket që i përkrahin. Ndërsa sa i përket çështjes së viktimave të dhunës seksuale në luftë, ai tha se deri vonë ligji i Kosovës nuk ka lejuar as padindaj personave që nuk janë prezant në vend. Nuk janë normale. Gjithashtu tha se një temë e tillë është keq përdorur shumë për çështje politike.